Falenderu ambasadorin e birrës Peja. Pesë deri tani. E bajmë unë të një kështu me këta. 1-0. Për nxemje, se keni këtë? Dy? Ja. Të parët? Okej. Gjithë. A pëlqen gajë, shumë atë mirë ashtu. Po. 2-0 2-0. Për kënë? për Tonin. 3-0 për E Tonin. shumë e ronë që kjo. 3-1. Okej. Kështu që okej. Ja, 2-1, pse 3-1? 3-1. 3-1. 2-1, 3-1 jeni. tash jena 3-1. Hajde, 4-1. 4-1. More, 5-1. 4-1. 5-1. 6-1. qysh më jallë, ba, më së më E qëlloj 5-1, aty. se 2 jo, veç një pikë kam marrë. 5-3. 6-2. 6-1. 6-1. 7-1. 7-1. 8-2. E më së më luj me hile. 9-2. 10. 7-2. 7-1. 7-2 ishte. Ua, Tetë, Eli dy. veç të shkon gjami, ma këne e kështë qa. 9-2. E shfrytëzoj me përshëndetje Ndritin. E përshëndesim me ndritin edhe kërkojmë falje banorëve brenda ndërtesa o për zhurmën e shkaktuar 10-2. se i qumet, i qëtë meq. 10-3. Hajde. 10-4. Po e liron. Që mos e mundo stilin ta me kopju. Toni mundohet, Edi mundohet, Edi mundohet ta dekoncentroj Tonin duke jepur një koment goxha provokues. 11-5. Unë po kjo fitu. Po. Edhe ky ka luajtur Lej dy qika herë tjera. tjera, Alba, lej qika tjera. Au! 1-0. Londër. Po pse? Dal, se.